Faleminderit, e nderuar kryetare! Të nderuar deputetë të Kuvendit të Republikës së Kosovës, Gjatë ditës së djeshme, pra në komision kemi shqyrtuar të gjitha amendamentet. Ajo çfarë mund të them është ta rikonfirmoj atë që deputeti Besnik Tahiri sapo e tha dhe kërkoi të konfirmohet. Pra, ky siç e kemi thënë edhe në fillim është një buxhet i përkohshëm emergjent. Për këtë arsye, ne si Qeveri, pra nuk u kemi dhënë hapësirën, madje as ministrave, të cilët kanë marrë dikasteret e tyre përsipër që të bëjnë ndryshime, duke konsideruar që nuk kemi shumë kohë për të bërë ndryshimet e nevojshme dhe në mënyrë cilësore dhe që ato pastaj të mos reflektojnë me probleme gjatë rrugës. Pra, ideja ka qenë që të procedohet sa më parë që është e mundur, madje është bërë në mbledhjen e parë të Qeverisë në ditën e parë të mandatit qeverisës. E kemi proceduar tutje në Kuvend që shteti të ketë një buxhet. Me zgjatjet që bëhen sipas ligjit në mungesë të buxhetit, ajo është zgjidhje emergjente e përkohshme sa u përket shpenzimeve rrjedhëse. Por, sa u përket projekteve dhe inicimit të projekteve të tjera, pra asnjë projekt nuk mund të iniciohet prokurimi për të. Këtë mund ta konfirmoni edhe me komunat ku qeverisni ju. Pra, asnjë projekt nuk mund të iniciohet prokurimi për shkak se nuk ka buxhet dhe nuk mund të bëhet zotimi i mjeteve duke mos e pasur buxhetin në fuqi. Për këtë arsye, ne jemi interesuar dhe kemi dashur ta procedojmë sa më parë një buxhet të përkohshëm, i cili në fakt do të duhej të ishte në fuqi nga 1 janari, e me rastin e marrjes në detyrë Qeveria, pra do të duhej të kishte hapësirën që të merrte kohën e nevojshme për të bërë rishikimin. Meqenëse nuk e kemi pasur atë situatë, pra po e miratojmë këtë buxhet. Kërkesa jonë ka qenë që të miratohet një buxhet i përkohshëm, që të ketë një bazë mbi të cilën, pra edhe komunat, por edhe organizatat e tjera buxhetore të nivelit qendror të mund të ushtrojnë veprimtarinë e tyre pa problem. Ndërkaq, prioritetet e Qeverisë, e madje edhe prioritetet e komunave, pra ku ka ndryshime në strukturën e udhëheqjes, të kenë mundësi t'i shtojnë apo t'i reflektojnë përgjatë rishikimit. Pra, kjo ka qenë situata dhe duke u nisur nga kjo, kërkesa jonë ka qenë, pra që të mos ketë amendamente, meqenëse është buxhet i përkohshëm, të mos ketë amendamente, aq më pak amendamente të cilat kanë implikime financiare. Si rezultat i kësaj, gjatë ditës së djeshme, pra, kanë kaluar disa amendamente, të cilat një pjesë e tyre, pra ka qenë edhe e mbështetur nga Ministria e Financave. Pra, e ka mbështetjen edhe të Ministrisë së Financave, meqenëse nuk përmbajnë, pra obligime apo ndikime shtesë financiare. Pra, për më tepër, saktësisht bëhet fjalë për tri amendamente në pjesën tekstuale që janë korrigjime teknike, pra nuk përmbajnë detyrime financiare, janë vetëm korrigjime teknike të disa prej paragrafëve në pjesën tekstuale, si dhe janë dy amendamente të tjera që shtojnë, pra me kërkesën tonë, meqenëse i kanë përmbushur kërkesat dhe e kanë dorëzuar buxhetin në mes të dy leximeve, Komuna e Prishtinës dhe Komuna e Shtimes, kemi kërkuar nga komisioni, i cili, pra është dërguar si amendament i Komisionit Funksional, që të përfshihen në pjesën tabelare edhe buxhetet e këtyre dy komunave. Dhe, meqenëse kufijtë për këto dy komuna kanë qenë tashmë të ndarë nga Komisioni i Granteve qysh vitin e kaluar, pra nuk ka implikime shtesë financiare, vetëm akomodohen linjat buxhetore të miratuara në kuvende komunale sipas kufijve tashmë të paracaktuar. Prandaj, kërkesa jonë gjithashtu në këtë seancë, pra si Ministri e Financave, është që përpos këtyre amendamenteve që i përmenda, pra që janë kryesisht tri në pjesën tekstuale, korrigjime teknike dhe dy amendamente për të shtuar në pjesën tabelare buxhetet e komunave të Prishtinës dhe Komunës së Shtimes, pra të mos marrin mbështetjen e Kuvendit, meqenëse do të kemi së shpejti, pra rishikimin. Ka amendamente që ndoshta edhe nuk i përmbushin as kriteret teknike, kanë edhe gabime në to, duke mos pasur as burimin e financimit, por ka edhe amendamente të mira, ka edhe aso që janë edhe prioritet i vetë Qeverisë. Por, siç e thashë edhe më herët, meqenëse as ministrat nuk kanë pasur rastin dhe mundësinë që të reflektojnë prioritetet, unë besoj që të gjitha ato amendamente që janë të mira dhe të vlefshme dhe janë në të njëjtën kohë edhe prioritete të Qeverisë, do të gjejnë hapësirën e nevojshme gjatë rishikimit dhe s'do të ketë fare nevojë, pra që të bëhen amendamente në të ardhmen, sepse do të jenë të përfshira në Ligjin për ndarje buxhetore. Prandaj, edhe kërkoj, pra nga Kuvendi që përpos këtyre pesë amendamenteve, pra tri në pjesën tekstuale dhe dy në pjesën tabelare për komunat, të mos mbështesni amendamente të tjera, meqenëse kanë implikime financiare, gjë për të cilën pastaj mund të komplikohet situata përgjatë rrugës, sepse një pjesë e tyre edhe nuk kanë burimet e financimit të përcaktuara. E për më tepër, pra të gjitha ato që janë të vlefshme dhe i konsiderojmë që në disa raste edhe kemi pasur pajtueshmëri, pra që të ketë. projekte të tilla të mbështeten, besoj që do të gjejnë mbështetje në ministritë e linjës në momentin kur e sjellim buxhetin e rishikuar me prioritetet e Qeverisë të reflektuara në to. Faleminderit!